Si e ke pritur atë qastin e momentit parë, të shtatzanis parë? Pishin e friksuar, pishin e gëzuar? Jam gëzuar shumë për lajmin, pasi çdo gjë erdhi si pas tradicionales, po nuk ishte ashtu. Do më thënë, ishte dasma, më pas muaj mjaltit, më pas shtatzania dhe ndodhen për një kohë shumë të shkurtër gjitha këto, por sigurisht me dëshirë të plot nga ana e të dyve, dhe kur ka marrë vesh për të parë që isha shtatzan, nuk gëzova shumë, i bëra një lojë besnikut, i cili ishte në stadium, unë kam thënë këtë gjë, por është histori shumë e lezetshme, sepse ai ishte duke parë ndeshjen dhe madje besniku është një tifoz i çmendur, e do vendin tek to, tek pjesa e tifozërisë që heqin bluzat dhe përtasin, që mirë kam shkuar dhe rria kështu sepse nuk mundesha dot. Po ata vërtet, besniku vërtet e shijon shumë këtë pjesën dhe në mes të asaj tifozërie etj. Unë i them që mos pi shumë zemër birra, sepse do bësh babë dhe ke përgjegjësi tjera. Edhe thjesht nuk u përgjigja më në telefon. Besniku më merr të vërtet. A është kjo një shaka, se nëse është një shaka nuk do të ta faj gjithë jetën. Tash jo, kjo nuk është një shaka, kështu që sto birrave, tha, a mundem vetëm sonte të pi birra deri në mëngjes, unë isha në Tiranë, ai ishte në Prishtinë atë ditë. Dhe kështu erdhi lajmi i shtatzanis. Ndërkohë shtatzania për mua ka qenë bekim për dy arsye, jo vetëm sepse të dy e dëshironim edhe e donim, por pasi më ka dhënë shumë lumturi, më ka dhënë shumë motiv në një periudhë shumë të vështirë, siç ishte pandemia që erdhi totalisht e papritur për gjithë ne. Dhe më dha një forcë që unë më thënë të drejtën kur e kujtoj atë periudhë, më shumë e kujtoj për të mirat, për momentet e shtatzanisë, për atë lumturinë e madhe që mezi prisja, numroja muaj, ditët që jemi do vinte nje, doja t'ja shija fytyrën, etj, çdo emocioni pa provuar, dhe kjo më bëri që unë mos ta ndjeja aq shumë atë gjën sigurisht që vështirësitë vetë ai pati dhe siç ishte për gjithë njerëzit. Ishte një rëfim i bukur. Mua nuk më pëlqen të ndërpres të ftuarit, aq më tepër vajzat dhe aq më tepër kur ato tregojnë çastet e tyre më të shtrenjta dhe i ndajnë këto me publikun. Dua vetëm të të komplimentoj për mënyrën e jashtëzakonshme si ke treguar, për fjalët e zgjedhura. Faleminderit shumë. Dhe për gjithçka që tregove me aq sinqeritet për publikun dhe të siguroj me nivel të lartë fjalori, zgjedhje fjalësh, gjithçka. Faleminderit shumë. Gjithçka siç ne prisnim në fakt. Shumë faleminderit. Mirë.